Një minator 55 vjeçë gjeti vdekjen këtë të mërkur në një nga galeritë e Martaneshit në Bulqiz. Ngjarja mësohet se ka ndodhur rreth orës së 10, ku dyshohet se minatori me inicialet BG është goditur nga një masiv shkëmbor gjatë punës në thellësi të mënjerës. Policia bën të ditur se shtetasi BG ka mbërritur në spitalin e Bulqizës rreth orës së 10:45 minuta pa shenja jete. Në lidhje me këtë ngjarje ka reaguar edhe ish-deputeti i Lëvizjes Socialiste për Integrim për Qarku Ndibër, për Parim Spahiu. Sipas tij, ngjarja është e rëndë dhe fatkeqësisht e përsëritur në nëntokën e Bulqizës. Në këto kushte, Spahiu thotë se statusi minatorit është i vonuar. Sot është një ditë e trishtë për gjithë Bulqizën, një tjetër minator ka humbur jetën me njërat e saj. Është e dhimbshme sepse është një krye familjar, babai i 5 fëmijëve, 4 vajza dhe një djali. Është vërtet e dhimbshme humbja e jetës, është e dhimbshme mungesa e prindrit, është e dhimbshme mungesa e kryefamiljarit të kësaj familje, është e dhimbshme mungesa nga nesër e një miku dhe shoku të gjithë minatorëve të vendit ku ai punonte. Them që e bën akoma më dhimbshme situata ku minatorët gjenden sot. Prej kaq vitesh atyre i mungon statusi i veçantë, i mungon statusi minatorit, një nismë ligjore e rrëzuar tashmë nga rilindja, që për mua është një nga mërsimet më mëdha që Edi Rama i ka bërë minatorëve. Kujtoj edhe njëherë që ai ka premtuar 2009-ën me kontratë firmosur me sindikatat, statusin e minatorit, e rrëzoi këtë iniciativë në parlament me vota, me shumicë, e rrëzoi këtë iniciativë sociale një parti që mban emrin socialiste. Nuk është dita sot të bëhet politika, së nesër, por vërtet është dita dhe mesazhi i fortë për gjithë politikanët, për gjithë politikën, që statusi minatorit është një emergjencë, që minimalisht çdo familje që humb prindrin, humb dashurin e saj, të ketë mbrojtjen, minimalisht mbrojtjen ekonomike, pasi jeta është diçka që nganjëherë nuk varet edhe nga ne. Ne kemi bërë këtë premtim dhe them që statusi minatorit do jetë një nga nismat e para që opozita e bashkuar pas parlamentit të ri votuar me shumicë do ta kaloj si nismë.